Në pamundësi për të mbushur gropën e krijuar në pjesën e parë të vitit, si pasojë e rënies së pandërprerë të ardhurave, qeveria i ka bërë një rishikim buxhetit për pjesën e mbetur të 2015-s. Ndërsa parashikimi fillestar për të ardhurat ishte për mbi 414 miliardë lekë, deri në fund të vitit autoritetet parashikojnë tanimë që të mbledhin 398 miliardë lekë, rreth 16.3 miliardë lekë ose 128 milionë dollarë më pak. Në 6 mujorin e parë të vitit, të ardhurat rezultuan 4.5% më pak se sa plani i parashikuar nga qeveria, ose me një mungesë për 8.6 miliard lekë është të barazbleshme me 68 milion dolar. Veçanërisht problematike në pjesën e parë të vitit ishin të ardhurat tatimore, të cilat rezultuan me një diferencë për 12.9 miliard lekë ose 101 milion dolar më pak. Por duket qartë dhe nga parashikimi për pjesën e dytë të vitit, se autoritetet nuk presin ndonjë përmirësim në këtë drejtim, duke qenë se deri në fund të vitit ato parashikojnë se totali i këtyre të ardhurave do të arrijë në 272 miliard lekë ose afërsisht 22.4 miliard e barazbleshme me mbi 175 milion dollar më pak se plani fillestar. Thuajse në të njëjtën masë me të ardhurat janë edhe shkurtimet në shpenzime që zbresin me 3.9% nga totali parashikuar në buxhetin e hyrë në fuqi në fillim të vitit. Ministria e Financave shpjegoi sot se edhe pse shpenzimet buxhetore propozohen me ulje, ajo çfarë është më e rëndësishme lidhet me faktin se buxheti real i institucioneve nuk preket, por ndërhyrja është bërë në ato zëra ku janë evidentuar kursime ose ku shpenzimet, ashtu siç janë në parashikuar, do të rezultonin me mosrealizimin në fund të vitit. Sipas ministrisë, shpenzimet kapitale, pra zëri që lidhet me investimet, mbetet pothuajse në të njëjtat nivele, çka tregon se sipas saj ekonomia është e sigurt në marrjen e stimujve të vet nga buxheti i vitit. Megjithatë, në pjesën e parë të 2015-s, investimet kanë qenë 18.8% më të ulta, që përkthyer në vlerë do thot 4.8 miliard lek, ose 38 milion dollar më pak se sa plani. Ministria saktëson se në shpenzimet kapitale janë miratuar disa rialokime, përkatësisht nga projektet e investimeve me financim të huaj, tek ato me financim të brendshëm, kjo si pasojë e ecurisë ngadalë të zbatimit të projekteve me financim të huaj për vitin 2015, kryesisht në sektorin e rrugëve nacionale. Njëkohësisht propozohen dhe rialokime mes projekteve të investimeve me financim të brendshëm drejt atyre me ecuri më të lartë, thuhet në njoftimin e ministrisë. Rënia e ardhurave në buxhet solli dhe mosaprovimin e rishikimit të programit me Fondin Monetar Ndërkombëtar për pasojë shtyrjen e lëvrimit të këstit të radhës së kredisë. Sipas FMN, situata me të ardhurat lidhet kryesisht me problemet e administrimit fiskal. Nga ana e saj, opozita foli një ditë më parë për një dështim të qeverisë, duke konsideruar se gropa e krijuar është pasojë e korrupsionit. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.